zotën këse deklarata tendenciozë fyse nuk kemi pas ndaj vëqicit apo ndaj arkanit e sheshelit e le ndaj një bashkë qytetare dhe, dhe në drejtim të një këshiltari komunal të zjedhën me drejt vote. Për disa muaj ka qenë sfid mjaft e madhe që të punojmë si kuvend duke u përballur me ankesat, duke u përballur me mbylljet e derës, duke u përballur me prishjen e mikrofonave, gjitha ato cilat i kemi parë në publik. Në gjersa e shtrim suverenitetin brenda për brenda asamblesë komunale, jemi përballur me shumë telashe, mbyllja derës, mbyllja zyrës, ankesat të papaza në mapële të cilat u kthyen me përgjigje pozitive në favor timin. Dhe gjitha këto do të thotë ishin një lloj pengese, po kemi pasur reagime publike nga ekzekutivi ku zotën kësi deklarata tendenciozë fyse nuk kemi pas ndaj vëqicit apo ndaj arkanit e sheshelit e le ndaj një bashkë qytetare dhe në drejtim të një këshiltari komunal të zjedhën me drejt vote. Por ne kemi... Kërë thoni keni pas fyrje, cilat kanë qenë ato nëse? Kemi pas postimit të ndryshme nga i pari ekzekutivit në ditën e partë të zjedhjes, ku ka qenë një reagim skandalos, por që nuk kemi marrë një farë me të dhe nuk kemi këtu as përgjigje, sepse kemi pa të pa denjë që ti përgjigjemi një mlefit të madhë të urejtjes të panevojshme të palizikës. Kështë farë alishtë shkru atë? Sa nuk ka qenë publike? Mund të shenë dhe të të postimin, e këti nuk e mbaj në mend në detaje, por që ka qenë shumë i papazë dhe nga e kod dhe sot ka filluar pastaj për disa muaj ka qenë sfid mjaft e madhe që të punojmë si kuvend duke u përballur me ankesat, duke u përballur me mbylljet e derës, duke u përballur me prishjen e mikrofonave, gjitha ato cilat i kemi parë në publik. Por fatmirësisht nga shtatori e këndet sot ka filluar që asambleja komunale të stabilizohet dhe këto telashe të tejkalojmë në të mirë të qytetarëve. Realisht, a mendoni se është stabilizuar asambleja komunale tashmë ardhjen e juaj si kryesuesi kuvendit? Së bashku me grupet parlamentare, së bashku me gjithë këshilltarët komunal, po thuaj se pa dallime partijake, është krijuar një frymë e mirë punës, një frymë e mirë bashkëpunimit dhe që po vërehet edhe në seancat që mbahen në mënyrë të rregullta dhe në vendimet, diskutimet e gjata që dalin në kuvend për ta nxjerrë më të mirën për qytetin tonë. Diskutohet pothuaj se gjatë, pyetjet të gjatë, merren përgjigjet në kohë të gjata dhe gjitha këto do të thotë mendoj që jemi duke i bërë për të nxjerrë vendimit më të mirë edhe për ta nxjerrë më të mirën për qytetin tonë. Zotën pothuaj se të gjitha propozimet të cilat kanë ardhur nga ekzekutivi, por edhe nga këshilltarët komunal janë kaluar, shembull po marrim janë votuar shpeshherë subvencione për shoqatat e ndryshme të cilat kanë pas nevojë, siç është Hendikosi tani më seancën e fundit, shoqata e verbërve. Pastaj janë votuar disa vendime, shembull po marrin ndihmesa në 40 euro për familjet në nevojë që i kanë fëmijët në qerë dhe votuar buxheti, janë proceduar dhe për të ndryshuar një numër i madh i rregulloreve. Janë ndryshuar rregulloria për subvencionet në bujqësi ku kemi bërë dëgjimet e para publike dhe jemi afër. Ajo është në proces. Po ajo jemi afër përmbylljes së saj. Pastaj kemi proceduar ndryshimin e rregulloris për ndarjen e subvencioneve në kulturë. Pastaj kemi proceduar ndryshimin e rregulloris për ndarjen e bursave të bursa studentore të cilat i kanë dhënë komuna Gjilanit dhe janë në plan disa rregullore të tjera ajo për ndarjen e subvencioneve në zhvillim ekonomik dhe pothuajse një numër i madh i rregulloreve dhe ndryshime statutore që i kemi nisur janë duke u bër. Të gjitha këto janë në proces, fazat e para pothuajse të gjitha i kanë kryesi që janë në ndëgjimet publike, pastaj do të vijë krijimi i komisioneve ku disa drejtori vetëm se i kanë bërë dhe nga muaj i prill janë ditë të gjitha veç se do të procedohet në kuvend ku kanë pas nevojë për të ndryshuar të rregullore me qëllim që të bëhet sa më lehtë jeta e qytetarëve, të bëhet sa më lehtë aplikimi në fondet publike apo edhe në rregullimin e jetës së së së.